Secili prej juve e din prej shtëpisë tuaj, që në një thes i cili është i shkym, badihava gjun sene në to, se rrjedh. Është e domosdoshme një herë me e qep thesin. Me e qep thesin që çka do që të qitsh në thes, me jetë në thes, jo me dalë jashtë thesit. E tash, neve na duhet me pranu që kur e kena marrë gjilponën me qep thesin, unin do piskama. I kish pas dur dikush aty. Kështu që, kur t'i nini këta tu piskot kundër meje, kundër Halilit e kundër zyrtarëve të tjerë të Vetëvendosjes, dijeni si janë qasi që pa qëllim ja u kena shpu durt me gjilpon se i kanë pas aty te vrima e shkyer e thesit që na e kena qetë.